Ovako, prije svega, ovaj, da vas pozdravim sve prisutne. Naravno, pa da ću pršne zid cijeni kod pranišem. Ešte vërtet që në kohë të fundë nuk kam shënuar gola, bëjmë për njësë për te, por unë nuk jam këtu vetëm për bëj gola në mënyrë individuale, po të shërbej vllaznis. Dhe është rëndësishme që vllaznia luan mirë, që t'jem në renditjen parë si që kemi qenë gjatë gjithë t'yve jave, truem diferencën e pikve dhe besojmë që mund t'arim diqa të male. Ne mund të shgënjim edhe trenerin, sepse ai na ka dhënë besimin e ti, por ne gjithmonë zbatojmë urmat e ti siç na ka thënë, edhe ndoshta ka një herë edhe mbin kapërcejmë kapacitetet tona që kemi, sepse mendoj se ai meriton, sepse përkushtohet 100% që ne të bëjmë maksimumin në çdo ndeshje që kemi. Tan flasim në atë mënyrë dhe shprehim në atë mënyrë që të jemi parë, por është gjithmonë e rëndësishme vetëm mendojmë për vendin e parë. Thënë drejtën, po ju jap një shembull, nëse unë do të shënosha 15 gola, vllaznia të jetë vend fundit, nuk më merr mendje se do të jesh i kënaqur apo jo. Keni shembullin konkret, vllaznia është në vend të parë. Ka një diferencë shkuti në pik. Unë nuk kam shënuar gola, por Artit Hoxha është golçinusi më i miri, ka shënuar gjithë ato gola dhe jam shumë i kënaqur sepse ne kemi luajtur mirë dhe jemi në vend të parë. Dhe gjithashtu mundohemi që t'i gëzojmë edhe tifozët të cilët i përshëndesin përzemërsisht. Shpresoj dhe të lumë goja Gjergji, faleminderit për pyetjen, shpresoj që ajo fat nesër do të ripërsëritet. Unë do të bëj maksimumin, do të luaj me gjithë forcën time siç kam bërë çdo ndeshje dhe do mundohem që mos t'ju shkënjej. Ne edhim që Partizani është një ekip i fortë dhe nuk do të jetë lojë, si thonë, lehtë, por edhe ne kemi anët e forta tona, kemi lojtarë cilësorë, të cilët mund bëjnë edhe diferencën fushë dhe shpresojmë një fitore. Kemi marrë edhe disa lojtarë cilësorë, të cilët i kanë parë edhe vetë me fushë, pra do të ketë edhe një konkurrencë, është gjë e mirë, edhe mendoj që me ato prurjet e reja që kemi marrë, do të kemi edhe suksese. Dhe ju premtoj dhe do mundohem që ne edhe gjithë ekipit ju realizojnë nesër një fitore dhe t'ju bim një 3 pikësh, si thonë Francishën.